Friends, welcome back. A happy Sunday. Today is a Vlogmas day 21 and December 21. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë edhe këtë video. Wait, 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 wait. Ja ku jemi. Today it's a last Sunday in Advent candle or Advent season. Do më thonë, po përfundon, it's finish Advent today, last Sunday, and jena pastaj me festa. Kështu që jemi këtu jashtë, jemi in brenda, jashtë outside, it's a cold, është vrant, po nuk ka mjegull. Kështu që para se të dalim, të shkojmë, do të jemi edhe me Adventet, 21 Advent Calendar, Advent Chocolate, edhe last today Advent Candle. Kështu që pa humbur kohë, po fillojmë. Okej, jemi gati ka fundi dhe jemi qenë së bashku me Adventin tonë këtë, today last Sunday Advent dhe finish, edhe kështu që Advent Candle finish. Kështu që ja ku jemi 21 edhe Advent Chocolate. Chocolate, chocolate. Chocolate, chocolate. 21, 21, 24, 21. Ja ku është këtë, ma mia. Një fjongo. Yes. Ja ku është këtë. Okej. Edhe kjo është hap kështu, kështu që këtu 4 i kemi finish. Hapishe, e tashti është 22, 23 edhe 24. Bam, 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 bam. Ku jemi? Shikë. Shko. Shko, skena. Christmas market. Sa bukur. 2026. Shko, se sa vrant është. Shumë, shumë të rin. It's a cloudy. Woo! Ue, ja ku jemi, ishim në qytet edhe ishim deri në një dyqan edhe mora disa gjëra dhe tani do t'ju tregoj. Të morëm disa gjëra, do t'ju tregoj, ka dhe dy gjëra dhe po e dhezim së pari edhe Adventin e kalendar, Adventin këto, kështu dhe të shohim. Okej, ja ku e dhezëm edhe Adventi 4. Kemi vo ma këndej qështut, nuk e do ta bëjmë qështut. Edhe ja ku e kemi Adventin, shiko, outside, it's so cloudy, so cloudy, shumë, është terrin, terrin, terrin. Dhe ja ku janë dritat edhe këtu, edhe këtu të ndezura. Today është edhe again Alvën është Marlet, Anandak Marlet, kështu që tu me dhezën qirion edhe me dhezën edhe këtë qirion këtu. Pastaj e shohim si do t'ja bëjmë. Shiko, unë i bleva qëto brek, lodge, shiko të zeza të mira, fantastike. E dua t'i largoj ndoshta nga këtu dhe për t'i vendosur. Shiko se sa të bukura janë, sa të mira, fantastike, të zeza dhe po më rrinë tamam, kështu që janë 3 par edhe 3 pak janë, kështu që jo, kjo. And shiko, I get it new, this. Shiko se sa të mira, sa fantastike, sa të bukura, shumë të mira. Dhe në fakt tani këtu do t'i largoj dhe do t'i marr këtu për t'i vesh, kështu që fantastike po duken dhe ma të lehta. Kështu që këto po i heki tani edhe këto po i lo këtu. Shumë të bukura, shumë të mira, fantastike dhe po më pëlqejnë shumë si këto, si këto. Unë tani po du mi vesh këtu festive me këto, shikoj, janë me arusha, me si snow dhe po du mi vesh festive tani këtu. Janë të bukura, të mira, fantastike dhe po i veshi këtu dhe qëtu i rregullojsha qëtu gjërat, pi heksha edhe këtu. Ue, sa e bukur! Wow! Sa e shumë e bukur! Ui! Se sa bukur! Kartolina të vitit të ri. A ka shkruajtur diçka? Ue, super! Wow! Qyre kjo këtu, edhe kjo këtu. Wow! Shumë të bukura. Sikur i kanë edhe këtu. Qishtu. Ja, ki vëlla kështë? Qysha që, qysha që që Tash më jem ka basketin s'kam në me sytë. E, ja ku jemi këtu në qytet dhe po dojmë i pa dritat që i kam bërë edhe të shohim apo na pëlqen. Kështu lartë është si snow. Shiko. Shiko. It's Christmas tree. Wey. Yeah, ja ku është Christmas tree. Që ku është? 26. Shiko. Se sa e bukur. Mo, fantastike. Shiko që një tjetër. Another 2026. Sa bukur. Shumë e bukur. 26. Christmas market. Shiko. Bir dakika, 1,5, öbürü en büyük. En büyük 11 yaşında. Oy maşallah. Shiko, se sa shpejt po hargjitet qirio, i cili kam bler, nuk e di që ka shumë i shkurtër dhe kështu të Shiko sa bukur. Duket, kështu që edhe këndej. Kështu, atmosferë e festave të fundvitit. Dhe këtu. Dhe ja ku jam këtu dhe jemi. Në shtëpi tani mi kemi ardhën, kemi një kohë gjatë, mbrëmje. Ne kemi mbyllu që derë po e mbylli, edhe po du me përfundu video, vetëm desha të përfundoj videon edhe të tregoj qiriun, ndoshta pakës, edhe një ditë për ta fryrë së bashku qëto. Kështu dhe si duket për ta larguar nuk e di a me marrë a më vynë ajo diçka apo jo, por të nesër ose mas nesër do e largojmë, kështu që po e përfundojmë videon e po e përfundojmë këtë video. Kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatitur sot, që kemi mujt ju tregojmë. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me new video on Vlogmas.